ja disa nga emrat e përfolur për pjesëmarrjen në Big Brother VIP Kosova. Tashmë është konfirmuar se Auladin Hamiti do të jetë moderatori I programit Big Brother VIP Kosova. Por cilët do të jenë konkurentët VIP? Vlen të theksohet se emrat e përfolur janë nga të gjitha tregat e Shqipërisë. Noizi flitet se ka pranuar ftesën. Luana Vjollca gjithashtu kundrejt një kontrate mjaft të majme. Robert Berisha në një intervistë me Auladinin I skenua një situatë dhe Roberti pranoi ftesën për në Big Brother VIP. Emrat të tjerë të përfolur për pjesëmarrje janë Elvana Gjata, Alban Ramosa, I shkurt e Gashi, Don Gjoni, Adrola Dushi, Vildane Zeneli, Kapital T e të tjerë. Gjithashtu bëhet me dije se pjesëmarrja e VIP-ave në shtëpi do të jetë me periudha të caktuara, ku disa do të qëndrojnë për disa javë dhe disa të tjerë më gjatë. Çmimi I kontratave për qëndrimin në shtëpi varion nga 5 deri në 10.000 euro. Ndërkohë, çmimi përfituesin është 200.000 euro. I don't slack, don't lose when you're listening yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon.